Vlerat e ralla të perimes dardh kajota. A keni vënë në tregjet tona një perime të re që ngjan si një dardh, por ka shijen e kungullit? Kjo perime mban emrin kajota, por ndryshe njihet edhe si perimja dardh. Në treg e gjeni me emrin si patate deti apo kungull me gjemba. Kjo perime është pjesë e familjes botanike që përfshin edhe trangullin dhe kungujt. Bima e kësaj perime kërkon një tokë të lagësht, por me një sistem kullimi të mirë dhe një motë të ngrohtë. Në habitatin e tyre natural, kjo bim, hardhi, arrin edhe të kapërdzej pemët e larta dhe të rritet krah tyre. Në përferma, rritja e kësaj bime e kajotës është më e kontrolluar. Hardhit e kajotës çelin lule të bardha të vogla që plenohen nga bletët. Perime dardh piqen dhe janë gati për të mbledhur 30 ditë pas plenimit. Çdo bim mund të prodhojë deri në 150 kokra në një stin. Kokrat e kajotës kanë një ngjyrë të gjelbër, të çelët ose të verdhë. Në disa raste lëkura e tyre është e lëmuar dhe në disa raste ka gjemba. Tuli kajotës është i bardhë dhe përmban një bërtham të bardhë në formë vezore. Shija kajotës është relativisht e ëmbël, madje mund të krahasohet edhe me kungullin. Ja disa nga vlerat e kajotës. Ashtu si dhe kungulli, kajota është një nga perimet që përmbajnë pa kalori, 16 kalori në 100 gram. Kjo perime nuk përmban yndyrna të ngopura apo kolesterol. Megjithatë, është e pasur në fiber dietike, minerale dhe vitamina. Duke qenë se është një perime me pa kalori dhe pasur në fiber, rekomandohet shpesh për ata që duan të ulin nivelin e kolesterolit dhe të mbajnë peshën në kontrol. Kajota është një burim i pasur i kompleksit të vitaminës B dhe folatit. Në 100 gram të kësaj perime, gjeni 22% të dozës rekomanduar ditore të vitaminave. Ndikimi dhe roli i folatit para dhe gjatë shtatzanis është i jashtëzakonshëm. Dardhat kajote janë një burim i mirë i vitaminës C dhe i kompleksit të vitaminave B, si thianina, riboflavina dhe minerale si hekuri, mangani, fosfori, zinku dhe bakri. Për zgjedhja e kajotës dhe ruajtja e tyre. Zgjidhni gjithmonë kokrat e një madhësie mesatare me ngjyrë të freskët si mollës jeshile dhe të forta. Kokrat me një përmas të madhe kanë lëkur dhe tul më të fort, gjë që nuk shijon shumë. Shmangni furnizimet me kokrat të vjetra dhe kini kujdes për lëkurën e kajotës që ajo të mos jetë nxirë e gërvishur dhe e çarë. Në shtëpi ruajeni në një qese letre në frigorifer deri në 3 javë. Kokrat e mëdha dhe ato të vjetra prishen shpejt, ndaj nuk duhet t'i konsumoni me vonesë. Përgatitja dhe servirja e tyre. Kajotat mund të përdoren në sallatra të ndryshme si ajo e lakrës. Lajeni kajotën mirë me ujë të bollshëm. Fërkojeni mirë nëse lëkura është shumë ndotur. Prisni bishtin dhe fundin e saj. Nëse keni kokra të freskëta dhe të vogla, nuk duhen hequr lëkura, por kokrat e mëdha duhen pastruar nga lëkura. Në momentin e hequrimit, kokrat e mëdha lëshojnë një lëng që mund të shkaktojë irritimin e lëkurës. Mbani doreza dhe përdorni gjithmonë ujin e rrjedhshëm. Priteni dardhën në copa dhe shtojeni më pas atë në sallatrat që kombinohen me lakur, panxhar, pastinak, fruta deti, korpudha, qep, misër, djath dhe fruta.